të ftuar speciale tani në Why Not, puntata dedikuar gruas, duke qënë që sa po lam pas 8 marsin. Dhe, 8 marsi është festa dedikuar femrës, gruas, dhe mbi të gjitha, është festa dedikuar mamave. Kështu që për ditën e mamit, unë mendova të ftoj mamin tim. Duke qënë se kemi 4 vjet resht që a bëjmë ftesën dhe ka refuzuar të visi si që ka refuzuar dhe shumë emisionet të tjera, këtë radh ajo pranoj, por arsyeja përse do e thot ajo vet. Kështu që kam kënaqësin të ftojmë në studio aktoren, parodisten, humoristen, Rita Lati! Sa të mirë. Mirë se erdhe, Rita Lati. Faleminderit më shumë, faleminderit Rita Lati, faleminderit shumë. Të gjitha, Mojroza Lati. Është shumë frymë familjare për gjithë stafin e Why Not, ne kemi frymë familjare dhe me gjitha që të ftoj mami nga njëra anë, po nga anë tjetër, është një përgjithësi e madhe të ftosh të madhe në Rita Lati në emision dhe unë shqyrë kam make-up se nuk e keni ide, jam skuqur deri te veshët. Atëre, jemi në Why Not? Okej, emocionet e mija avash-avash tani stabilizohen. E dashur zonja Rita, për ditën e gruas, dedikuar gruas, kjo Why Not i dedikoj 8 marsit, Bi gjitha dedikoj dhe mamit, thash poftoj mamin tim dhe pse jo mos tëftoj një zonjë e cila duhet të jetë shëmbull për gratë shqiptare. Jeta jote është një libër që mendoj se të gjitha gratë shqiptare duhet të studiojnë, të lexojnë dhe të frymëzojnë. Të gjitha mamat janë shëmbull mam. Thjesht të qenit mama janë shëmbull, kështu që është e pa diskutushme edhe mami jote. Duke qënë se kemi një tëftuar speciale shumë ekstra speciale, ne kemi përgatitur pak shampanj, një mikpritje diva për divën. Ftojmë në studio për të nashërbyer pak shampanj tani me divan, që duhet të... që meriton të trajtohet si diva, Rita Latin. Atere, Zoja, ajde në studio! Më duket Roza si ku kam ardhur të jap nominimet për çmimet Oscar, aq. Përgjësia. Aq përgjësia. Po çikeni more këto tani se na bërë. Fol mua. Po na lini orat, na lini se sa mblodha veten, ha. Lore, se të dish se si jam unë buri dheu po. Nice. Bravo, bukur, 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 bukur. Ndërkohë që Joy na shërben, po si ka shkuar jeta këto kohë të fundit e nderuar zonja Rita? Ja të keqen mama ta respektoj djalin. Sa bukur që ma hedh, moj të keqen. Opse jo t'ja po derdhe që. Të derdhe s'ka gjë. Po, mam, ja. Ja e bëm, e krym dhe këtë gjë, po. E krym. E mbusa dhe një për vete unë, se s'mun të rizistoja. Pas tjetër, gëzuar. Gëzuar të të marë. Barsi. Gëzuar Rita Lati. Lumëturi dhe suksesë. Për t'jan dhe unë të kanja kozmike, se isha tu i pastru pak gjama. Qyqa kësha i kozmike, s'mraft pika me. Êshtë të jashtoksorë, ma. Po pra, po, tani e ka pa. Përpër se i ka bërë pytje dhe për të. Edhe për, më do më bëni mua pytje me atë jashtoksorën, keqen mama, mos më nga tromë.
Mos ngatro me atë. A ke ardhur why not? What? A, ja cunat, po qeshin që tani, prit o cuna, prit, prit. Që si janë pregatitur jashtë toksorët, se kupton? Po ti e di ku ke ardhur, ti e di. E di, mama, e di sigurisht. Le të themi të vërtetën, realitetin, që nëse ky why not operon në Shqipëri për 6 vjetësh, kritika më strikte e why not-it mban emrin Rita Lati. Ja gëzuar. Po, është e vërtet, mam, shumë e vërtet. Mam, të të drejtojmë mam, pa. Futemi në vibe-in në nebi. Mam, para të gjithve, duat t'japësh një opinion për why not-in. Si të duket emisioni why not? Si të duket ky sezon? Si të duket ndryshime se ti ku ke qënë, nuk ka patur band, nuk ka qënë kështu studio, ka qënë ndryshe... Shusha? Jam shumë emocionuar, mam. Të thash, ju befasova, u lumturova, mu duk një skene madhe, gjigande, sa të gjovat shunat, më qënë në një realitet tjetër. Jam shumë e lumtur që jeni këtu. Shumë të talentuar, qunat, i dua shumë. Një duar tropitje për qunat e më këllushëm. Mam, sa për ty e mira s'ka fund, mami të ndjek, të shion, të bën vrejtje, të kritikon, po mbi të gjitha, mami të donë shumë, ty të do ekrani, të do skena, të ka bërë mami me ju në balë, moj Roza, të ka bërë mami me ju në balë. Ne ndjejmë shpesh në rjetet sociale, netët ku shofim reality show që brënda janë mishtan, që i njofim si ti si unë, dhe i kemi komentuar në Instagram edhe në stories, kështu që mund t'japësh një koment? Për Big Brotherin? E dashurojmë, mami. Ha. Po tani po ti jesh në shtëpi, do shikosh, çfarë do bësh ti tani? Do shikosh, do s'do. E duke i parë ti dashurohesh me ato. Po plus kemi bërë pjesë jotja. Që i njohim. Aq më tepër. Që te Valbona Mema. Aq më tepër, jam shumë e kënaqur që Bona vajti, tregoja në më të bukur të saj. Mm-hmm. Ajo Bona që ne njohim, që kemi punuar me të, pavarësisht sepse mosha jonë është shumë vështirë me o përshtat. Po, mu duk sikur e vunë qik në pozitë. Bona shumë e këndshme, më gjesi bonës. Shpirti madhë. Po, kur bon, le që i lam rapa ato gocat, kur dite, ma kështë e bërë trupin fiber, më dite rreth pishinës, ishte një star i vërtet, Bona. Kështu që jam kënaqur shumë. Bona, artistja e madhe, mua, ne njofi, më kemë punuar një jetë me të, po e shikoj kanë kaluar vite dhe super në formë. Po. Një puthje bonës. Po flasim pak... flasim pak edhe për Luizin. Rita Lati është fansja numër 1 e Luizit. Pa, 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 bam! Për Luizit. Ta një realiteti që duhet a marrë vesh të gjithë, Rita Lati nuk fle gjumë nëse nuk fle Luizi. E, qëllon, të edhe këshu qëllon, do. Do. Se fle dhe qik shpejta i në njerë. Këshu që mund të tregosh... opinionin tënd për personazhet e Big Brother, çfarë mendimi ke për Luizin? Tani, për Luizin më pyet mi mam, që e dashuroj. Tani dua duart rokitje që thash të llafin që e dashuroj Luizin. A do të doje për gocën tënde një burrë si Luizin? A ty prit tani, mendohemi, kako ai mua beta, mendojmë qikësi gjatë. Kako, ka. Po, unë Luizin e adhuroj mam sepse është artist i kompletuar dhe më bën shumë të qesh. Mi jep shumë pozitivitet. Le kur kërsen, a i maron mami fare, kur bën a i humor, dhe mo zot, ti shte aktor humori, sa më mërziten, edhe nuk para dhe ndjek më, nuk do më mërzite i kur, gjdo dit a shikoja të kishtë një emision të vetin me humor. Luizi nuk do më mërzite i kur. Bana... E ka të lindur, e ka të lindur, nuk ka lidhje fare. Këtu në Why Not, në këto momente, do nxjerrim një video, që unë e kam bërë atë video, mos ja fut kota shitani. E diti kë video. Po le në telefon atani, mos na qit bojnë edhe këtu tash. Keqen mamaja. Keqen mamaja, mos më bëj to gazepe. Ua, do ndjesh atë video në vërtet. E shkreta. Atë videon që ke qarë në kokër të lotit, kur Luizi i këndonte këngën e vet Kjarës dhe ti qarë në kokër të lotit, që pse qaje, do e tregojmë, basti ta shofim këtë video. Ju lutem regjia. Ja qa të bënë kjo. Po qa në?
U lumturosh për botën kështu, po për mua do lumturosh. Basi doli kjo video, mu të më thuash pak feedback-un, impakti me njerëzit mbrapa? Qyqa lema, po të mos i posto të tëra që a thot mami edhe ti tani. Ta bëj vretjet nga gjoj gjithu njaja. Seriozisht, ku postoj vetën time, kam shikue shmëri. Ku postoj mami në Instagram, kam ekstra shikue shmëri. Po jo, mami jo. Sa që dhe kompani reklama, është më kërkojnë tani që të përfshijem në reklama me mami. O mam, ajo, ishte vërtet e emocion këshu, bio, do me thënë, e kupton? Unë shikoja Luizin që i këndon të Kjarës, në mundjen time ishte një që i këndon të Rozës, në ndërroja unë, edhe gjo gjë e lidhja me emocionin e një mami, duke partë qunin, ajtë lumtur, ajtë gëzuar, pa të janë lotë gëzimi. Ishin thjesht gëzimi, gëzimi. Tani ndora video nuk, të nesërmen, të regoj qik tani të nesërmen. Po, i qëjtë, qas një gjë, Rita, e dinin të gjithë që jam qik mbas Luizi si e sëmur. Ska në një gjë, sëmur e mamat. Po, sëmur e mineve, që do bim? Në shpirim, i shikojm, i ndjekim. Mirë, keq, mirë, ka gjirat bukra, s'ka gjirat bukra. I këndita, mam, i këndita me emocion. Njerëzit e kishin par video në që kisha në zjerun, më trego pak se si të kanë përshëndetur dhe ta kanë përmëndur njerëzit në rrugë. Pa problemi, mami, si e ke Luizin duke më thënë, apo me ndoje Rozën duke më thënë. Pra ndaj thot, mami, mos i gjitha ato bdallishe që the mund, keqe më maja. Pse vijesh në siklet? Po jam i nënë, se s'është nga ato, mami, po gjoja, mi gjoja. Po jam i nënë, ja. Kemi parë, flasim se ne komentojmë në fakt të këtë reality show me të gjithë tëftuari që kemi. Lëvizja e fundit është bërë që u fut Casey dhe nga Casey u fut i ati, u fut Sabiani. Po. Këngëtari i famshëm Sabiani. Po. Dhe si të duket, po si kur ti ishe ti në nebi të ishit në Big Brother, të pëlqeni dhe? Mam, ne kemi në nebi që i këmë ardhënje tjetër, kurse po ta gjykoj si babë. E bi e quaj shumë të nevojshme prezencën e Sabianit. Aty pavarësisht se kam dëgjuar shumë, kam lexuar shumë, unë u duk si kur i dha frym asaj Casey-t. Se ajo ka përmëndur, se ju nuk e shikoni, mami e shikon në stop, ajo ka përmëndur aq shumë babin e vetë. Edhe ai thjesht nuk u fut as për të çekulibruar situatën, ai thjesht sytë e ti pan sytë e gocës, ndjeu qetësin shpirtërore ajo, dhe loja vazhdon, dhe unë e falenderoj shumë Sabiani, pavarësisht se e kanë gjykuar shumë për mua një bravo të madhe. Atëre, në Why Not tani do kalim pak, do fokusohemi tek dita e shënuar 8 marsi që jemi. Si e ke festuar 8 marsin në përgjithësi, Rita Lati? Në përgjithësi e kishe madhetin? Po, shumë vite, vetëm në diaspor, mam. Me koncertet? Shumë vite. Pasaj më mbrapa në shpi, gjithmonë darë ka organizuar me shoqet, me gratë, me muzik live, duke kërsyer, duke shkaluar. Ha! E lastuar që nga Roza. Na i lek aty, na i gjë. Na i zarë, po që mua beti, musisht, ma e vatë më vesh. Dhe, po s'ma e shmija në falemderit. Edhe përgjithsisht mami është e qetë, është në një stadiete që vetëm shijon tani mam. Kam punuar për këtë ditë, të shijoj. Rita Lati, cili është mesazhi yt për 8 marsin që lam pas? Asnjë gjë shumë thjeshte, disa kam dëgjuar mesazhe, më shlodhur koka. Ti çfarë mesazhi tha? Duani, o gra, duani vetëm veten tuaj të parën. Të parën, respektoni veten tuaj, pastaj ato tëra çka kanë thënë atje në sheshua kanë thënë Rita, të tëra me pankarta, me gjitha. Po duani dhe respektoni veten tuaj, kaq. Shkurt. Po mirë, dhe ndërkohë unë kam të shkruar të këtu në skalet, ma ka shkruar të produksioni, po jam dakord të ta bëj këtë pyetje. Ha? Për 8 marsin, ditën e femrës, ditën e gruas. Po për fëmin të ndë, Roza Lati, çfarë mesazhi ke? Qyqa. Fërmi. Nuk them asnjë se s'ma ka varë njëri deri më sot. Dhe mesazhe asnjë gjë nuk bëhet. Çfarë mesazhi ke? Të kesh jetë shëndet, mami. Ha.
Të tjera ti kam thënë atë gjunë e vogël, nuk i them më me zë të lartë. Jo, ti thua e se ti prandaj ke ardhur këtu në Why Not. Iq, mami do të më lumturosh, të më gëzosh, të të shoft realizuar, të më bësh gjyshe. Rita Lati. Urdhëroni, zonjë. Zonjë u shënerume. Herë në fundit që ti ke qënë në Why Not, ka qënë para 4 vitesh. Po. Dhe pranove të vish këtë herë. Në këto 4 vjet, në shumë pak intervista dhe dalje televizive ke qënë. I ke refuzuar gati shumicën. Të tërën i në një kam refuzuar. Gati të tërën. Kështu që, ne si Why Not do donim të dinim përse pranove këtë radhë të vije në Why Not? Pranova tash i duke qënë se po bashkjetoj me Rozën. Roza po ma bën shumë qefin, po më shëtit, po më gjezdis, po më qakëldis. Qas më bëne nga s'më qone, lere mos e pyet edhe një nate, mas i hëngrëm një darkë të bukur, unë thash tani jam për... Fest. Tani jam për fest, jam për tequila, kështu, jam për shotsa, unë bëja kotë, se mos kjo hëngri vërtet. Unë bëja kotë si në delirë, si e lumë tërti kujtë ti, thoja Rozës qa e lumë tërë shmami, kur kjo më qonë mua drejte në klab. Ishte ora 12. 12 e darkës, po. Po, ku e dhja unë që ishin jullat me bishta tje, moja man, moja man. Ka qënë darka ku kanë qënë tëftuar banda e Why Not në një nga lokalet e Tiranës dhe unë me mami, direkt në basi në grëm dark, vajtëm direkte të lokali ku luan në qunat. Po, që më qënë. Dhe ja ku kemi dhe foton në LED wall që ka darë në shpik. Ja, jullat, mo, jullat. E unë duke i thënë Rozës, po lemi mamë qonë në shpi, se faktikisht ne këshmi nga 3 orë në lokal, në restorant, këshim pyrë dhe një qikë verë, mamë nga qonë në shpi, mamë nga jo, mamë do shkojmë, kur i kam parë qunat, ajte mbaje mamin ti, një të hej që unë mbrapë gjupin, një të lëshua, ajde të mbaje mua pasaja, lash nam, mos më thoni, mu duke vetja 20 vjetë që falem deri qumë quna, që mu dhata atë energji. Dhe këto fjali, realisht, dhe këto fjali tha dhe kur ishin në lokal, basi përfunduan se luajtur muzikën live qunat e bandës, ja dha Rita me të madhe mes lokalit, falim deri që më bëtë të ndihem si 20 vjetë që nuk undjeva farë si pensioniste. Në mikrofon, me të madhe, në mikrofon, harova unë, shkallova, i lash në bishta të qupat unë. Hiq ato këshu, duke bëksuat. Rita, flak. Kam në nam. Tani, me që në këto Why Not? Dhe qunat më thanë, pëse s'na ke ardhur? Ha? Dhe thash, nuk kam ardhur, se nuk dua më të dalë në për intervista. Më thanë, do vish për ne, i kam shumë gjanë dhe thash, vetëm për juve do vi. E kuptove? Me që Rita Lati ka ardhur vetëm për ju. Ju tani keni detyren të intervistoni Ritën. Ah, bravo. A ka ardhur për ju, Rita? Pasa bukur. Ja, më pëlqen, shumë më pëlqen. Ah, shtu dhe. Shumë më pëlqen. Merë një mikrofonat me radhë, Djema, se cili nga ju ka të drejtën, duhet i bëj një pyetje Rita Latit këtu në Why Not. Rubi, ti i pari. Pasa bukur, u knaqa, tani u knaqa. Adere, cili është autografi me i veçantë që keni dhe ndo njëherë? Autograf më të veçante, di kur kam dhënë, ta them, së është në gjë. Po. Kur kam qenë në New York dhe Roza sa kishte filluar emisionin, kur ishte akoma në fakultet, po kishte ato pin-up-at, atë stili, muzikën. Shamin, po. Më thënë ishte një qikë si ndryshe nga të gjithë, dhe atje më thonin, shkruaj poshtë mami Rozës, do me thënë për Rozën, ipja autograf. E kjo është e gjë më e bukur për mami, dhe anë atë ko e kam përjetuar shumë bukur. Falimderit, Rubi, kaloj me Gledin. Oke. Ha, Gledi. Kam shumë qefë, kam shumë qefë. Edhe unë shumë. Desh fare, ha. Që i vogët. Bile dhe pytjen me këte, kam punë moshe. Ja që kam halin tim më shumë. Zagonisht tonë që jeta fillon kur mbush të 20-at, e mbrava. Sa e vërtet është kjo? Se më intereson vërtet shumë. Jo. Ke shumë gabim, jetë a fillon bitë 60 vjeç. Pra ndaj mba unë fort, 20 e 20, që është ajo? Tani, Rita,
ka hyrë për 63, 62 e gjysëm, tani unë filloj jetën nga e para, mëj nga e para, nga e para. Respekt, Rita. Faleminderit. Qa sekreti profesionali ke mësuar Rozës? Roza sekretin e ka para syve, e zbulon për dit nga një gjë, po në përgjithsi e motivoj tjetë e sinqert, e drejt për drejt, çfarë t'i vijat në moment sa është e bukura, momentalia, më thënë gjërat të brëndshme, artistike, se sa për atë e ka mamin pasion në çdo sekond, vetëm merr nga mami. Për të dhe se e qova të bëhet aktore, e kërkuan, se besonin që s'do e qoja, se ishte e talentuar, sepse atë e ka në gjak, me ndoj unë, kështu që doja të merte një drejtim tje. E qova për shkenca politike! E zeza! Mund t'i përgjigjem unë pyetjes tënde, sekreti profesional që më ka mësuar Rita, është buzqesh mamë se s'do t'i di njeri hallet e tua. Buz tjetër. E more përgjigjem... Kalojmë tek Levi! Faleminderit zemër. Po, po. Rita fillimisht pa qjetë le gjatë. Gruaja jote mos është e seriali që luaj unë? Është pak. Një Duart Rokitje. Duart Rokitje. Po. Ta përshëndesësh nga mami Rita? Patjetër, edhe nga unë. Jam shumë e kënaqur, shumë talent. Faleminderit. Po. Pyetja ime është cilat janë sakrificat ose momentet e vështira që ti ke kaluar me Rozën, dhe cilat janë momentet e bukura që ke kaluar si mamaja Rozës. Dhe unë duhet ti për jetimin tënë. Për shumbull, më kapen që i këshu si, kam kaluar shumë kodë vështira, se për Roza që të vjeqë është këputur nga babi vetë, do të thotë që të marrësh një qese me dy lecka në dorë dhe t'i kësh në rrugë. Ha? Në ato vite, Roza ka qenë e vogël, 8 vjeçë. Po, ku kemi iku nga shtëpia babit, më ka pasmua në krah dhe një çantë. Qese plasmasi. Kështu. Kështu. Ndërkohë që kisha vaj dy herë në Amerikë, kisha bredhur se kishim bërë koncertet. Nëse nuk ka rëndësi gjitha këto. Dua të them tek vështirësitë. Megjithatë kam patur punën, publiku më ka mbajtur të flas për atë kohë, kam qenë e suksesshme. Kanë qenë vitet e mia, shkëlqeja, ndriçoja, me thënë, isha aureola parodisë, kanë qenë vitet arta dhe të zjarta, unë kam punuar fort dhe filluan punë në gjërat, po Rozën për shumull që se e kam thënë atë punë në këmishës, nuk e kam punësuar asë njerë me gjërat të shtrenta, me gjëra dhia nga koncertit, a kisha plotat, qesena, zarfina, do e tha, ka që fitoj mami, si do t'i logarisim. Do me thënë, gjithmonë mos me ja, rritë veshin, mos me dalë në bishë shoqet që unë, sepse faktikisht kishte, se mami atë punë, u hap diaspora për nes, s'kishte prende shtu në djelë më në shpi, u bë me shpia, me makina, se do në rrugë me qese plasmasë. Kështu që kanë qënë kotë vështira, po dhe të bukra, sepse i kam arritur gjdoj gjë vetë. Dhe këtë, kjo ka qënë shkollë për Rozën, duke parë një mamë që sakrifikon, që ja del që mos t'i mungoj, po dhe mos ta të projë. Sa do suksesit, nuk më qonte në Super Giro, po vazhdonte me ato miniaturat e fitimit. Qa ishte do mos doshme? Ka shlekimi? Jo, po ishte 50 atje, 20 atje, ne do e marim 20 atje, dhe pse së shruga shumë e bukur për ta blerë. Mos bim por dhe ande na mislim, shyri do e blerim këtu. Se shte një taj që, mua do ma futë është ti, po jam mërë vlas ma futë dot. E një taj që. Të me thënë këshu, kurse për sukses pasaj nësa të tregova një pikë suksesi tani që kam dhënë autograf për Rozën, më thonë, mami Rozës, tani, nuk jam më Rita. Dikur isha Rita, ikte me vrapë, kur i pja autografi, ikte me vrapë, ma që më ndë, ika nuk duroj do të. Tani, mua më thonë... Po, ma, po të kërkonin autograf dhe kur dinim për të bler bukë. Po, mirë, thash, ishte kohë mami, ta që duke njështë dhe me mami, ku ishi mësuar? Autograf e pana, hajde marim bene. Edhe me ndërshinin atë, në atjet e vëndi, po... E di që ato tregoj qik rastin, se këshu është ku interviston mamin, ja ditë gjitha, tregoj qik rastin ku mas i ke dhënë autograf aty për balë estradës, aty afro operas, që njëri të vodhi varsën nga qafa të shkulli varsën. E kam thënje, e për kësha arë në Amerika, unë jazin gjiri Floririt, mu këto. Një këtu edhe një këtu. Kishe vënë dy zinxhira Floririn qafë. A, e kësho.
Me zinxhira, po kishim parë në shkretës. Në 94-ën. 95-a. 95-a. Unë s'kisha parë akoma Shqipëri, fillim barim, vajta drejt e New York. Hajde më, ishte bërë një film atëre neve. Edhe erda, unë duke shitu mëndë, erda nga Amerika. Zinxhiri rëkë, se cad miru në kësho nga gjëndja. Edhe atë zinxhirin e trash, një trash e një më i hall. Edhe gjithë qefë se më kërkoj një qunë aut një me pa qatë quni. E lumëtur edhe me zinxhirin. Autograf. Autograf. Unë sa ula kokën, kërtau. Shkulli zinxhirin. Miku koka këshu marë, e tërhoqi vrapa i quni, i pash, po po kaloni faktikisht njerës. Edhe unë, o quni, haro dhe tëtë, ke qerita, ke lën këtë. Arove këtë tjetërën! Vajte se le një pa marë! E, merin që kësi që u dido, me thonë, po thash nga njanë, mirë bëj që ma hoqë, se si po... Po nuk më shkojmë Florin të varura mua, po që ne unë shkëta... Se varë një shme Florin asë të mëtë. Uva ta varë, se si ka pak të nxere, këshu nga to, i shkojmë mami! Një duaj trokitje! Banta, shoqëroj me tanta! Faleminderit shumë për pyetjet Banda, jemi në një moment tani që do kalojmë në një hapësirë publicitare dhe kthehemi prapë. Jemi në Why Not, është momenti të falenderojmë bashkëpunëtorin ton, Djama Resort. Djama Resort Conference and Spa ndodhet në shkëmbin e Kavajës në Durrës, në faqe të parë me detin Adriatik. Ky resort ofron për klientët një nga ambientet më të bukura në Shqipëri. Nuk mungojnë hotelet që përshtaten me jetën e natës. Por, nëse jeni një familje, shoqëri apo çift dhe kërkoni privatësi, tek ne ju plotësohet çdo dëshirë. Hotel me standard 5 yje, ushqime të përgatitura me dashuri në dy restorante tona, a la carte dhe self-service, plazh privat i kombinuar me një panoram pyjesh gjelbërimi, beach bar, ku mund të shijoni një koktejl ashtu si që do zakoni, pishine jashme për fëmijë dhe të rritur, Greek food restaurant, taras restaurant, kid zone, pishine brëndshme, sauna and spa. Ju them me bindje se Djama Resort Conference and Spa është vendi i duhur për ju. Ju mirë presim! Se si bëjnë, më bëjnë këshunjë, më bëjnë si emocijethe, si emocione, si bum bum a bënë zëmra kur dëgjoj ta qunat mi mam. Muzika live. O, falemderit, shumë falemderit. Plus edhe janë një kombinimi bukur qunat bashkë. Janë, perfekt. Yes. Të përsosi. E dashur Rita Lati, ne këtu në Why Not mbajemi për lojra tona dhe ka ardhë momenti që të bëjmë një loj bashkë, por më për para, pse jo, mos të ingranohemi, me pjenë tonë energjike 8-2. Sa bukure ka bërë këtë modelin, shumë, knaqenë. Ua, sa të shkonë të kishë. Ajde, të regot vërtetën sa e pinë atë pje, po, të regot tani. E, besomni, që kërë vjenë në shpi, themë, hëmi mam, i kësirë mamit, apo jo? Pjenë energjike, ku shef Big Brother e?
E dua shumë. Do, kur rri dhe shef në një film apo në një emision politik, ka qef të pipi energjike të të dy. Nuk na bën mirë për moshën edhe nuk na bën mirë shumë këto gjëra, po mami është shumë në formë. Mendon që e kam nga kjo me mam. E kam nga kjo pia. Qam kaq në formë. Dhe ndërkohë që ne pim pijen tonë, unë po shikoj bandën time që janë duke më parë, kështu që djema është momenti. Po sa e zgjat? Po pse e zgjatën? Për zoti, mua më duket kjo më bën të karikume. Unë e dua fort këtë. Po po, pija energjike 82 është pije origjinale nga Holanda, original from Holland. Është pije loaded with energy, është pija e cila na shoqëron kudo, na shoqëron në prova, na shoqëron në makinë, na shoqëron gjithandej dhe ja sugjerojmë të gjithë shqiptarët pin 82, pijen energjike original from Holland. Gëzuar. Mam se hap dot. Deri tani nuk e ke hapur akoma. Po s'më lën thoj me mami, ku do vetëm, po lagje kush do shë Simon, me thonë gjata. Mani shi. Falemderi, falemderi. Rita bën humor, mos e mendoni që atë se në vërteta. Për humor, Rita. Atere, gëzuar mam. Gëzuar mam. Gëzuar. Kam faj, s'kam faj. Absolutisht jo. Po e di ku do kesh fajti. Ha. Tani. Se? Bëjmë i gati në Why Not. Kemi lojën tonë të përzjedhur për italatin, loja e telefonit. Joey! Ma sill telefonin. Qyqa, Joey. Alo, ty të dhe Joey. Ja. Lezëri të në të ngron, prane të oja. Se fshe alu të rin, dhe në qast të tash të dua, dhe kjo do. Telefonit, bëjmë gati me Rita Latin. Kjo lojë është specifikisht për aktorët dhe specifikisht për aktorët e humorit. Ti e di shumë mirë si është kjo lojë, sepse ti e ndjekësja më e rregullt të Why Not, kështu që po futemi direkt në temë, do t'i jesh ti e para apo unë e para? Unë e para. Që do thotë ti do i hapësh telefonin? Jo, do... Do lezosh? Okej. Vazhdoj me Ritën. Qysha unë kujtoj se nuk shikoj me mami. Ua, që kur piva këtë përlezoj, për kokë të ne përlezoj, da dhe një? Ua, të vdes unë. Rozat, majnë telefon nga një mision që gjenjë partner personaje, dip. E kape? Po, e kapa. Qfar parametra duhet ketë mashku ideal për ty që të marrësh pjesë në emision? Era. Në emision, me thonë duhet partner që të bëjmë show për emision, një përjetë personale. Jo, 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 vip thot. E jo, mam, se jam lovë sot, aman gjithë ditën, se u stresova, po ishte... E të keqen mamaja, ta një durot, ta një shkoa jote, ose të ku. Alo, po. O, falim derit. Ma, po fëtëm për emision. Qa emisioni? Do vip, ati, do vip. Do vip, thuaj. A është me pages? Sa lek do marrësh? A, është me pages. Bravo, të keqe mami. Po, thuaj, do vide mami. Për më shumë informacione, do lidhe një me asistentën time për pagesën, për prismarjen time në emisionin tuaj. Aha, vazhdoni, për qa për e të fjallë? Partner, mendoj se duhet gjeni në ideal tip karizmatiku, ketë humor, tjeti shkathët, edhe të laj enët, se e kemi bërë shpesher biseda me mami në rjetët sociale që unë si kam qef enët i laj, kështu që ti laj dhe enët, po, dhe të doj shumë manë. Falim derit shumë. Këtë do marrësh. Falim derit. Situata... Që shumë kërkesa kishte Roza. Po, tani. Hama. Atere, Rita Lati. Ma qas një qikë më tua të telefonin. Keqen. Kryoj aktores kushte. Absolutisht, se jemi me pije me gjëra. Bravo, jak shumë. Vazhdo të ashtu. Okej. Rita Lati, të mërë në telefon nga Amerika, një simpatizant i yti e të thotë, Rita, tani jemi dhe në moshë të tretë në të dy.
Dhe duke qënë se unë të adhuroj dhe jam i dashuruar pas teje, dëshoj që vitet e ngelura t'i kalojmë bashk. Jam në kushte shumë të mira ekonomike, vdes për kafe në mëngjesit një lloj si ty. Si më ndonë, ti bëj letrat gati? Ha, të bjerë. Alo, se sa u qova, kush jeni? Ja isha në gjumë, për qepin ti, urdra. Po? Ua, sa moshe tret, u mashkeqen e qënit, mashkeqen e qënë. Këtua moshe tret shtiore. Moshe tret, që shky mua betore? Po e ke gabim, nuk jam moshe tret, gjëj një të moshtës e tret. Unë jam zjarë, jam flakë. E, kuptove, mos e zjatë më mbyll firmi që tani, ndihem shumë kejtë, ma prishe ditën. Ah, që është rada jote? Që është që mrashi, mami i mrashi kimi. Dale. Ua, për zotin, pa pra ndaj vdes mami, ko vdesun për atë, ha, u binde. 82, mama! Po, go. Të marrë në telefon vëlezdit korçare të thonë, Roza, ka patur shumë sukses performansa Why Not. Të presim se do të ikim me turna, në një tur në Amerikë. Si do i përgjigjesh? Tur në Amerikë? Po, mami, me vrap. Me vrap, se vu leku letër. Keqë qenë, mami. Vu leku, vazhdo. Alo? O, Stefi, si e? Mirë, falim dejtë. Fala nga mami. Këtë fala nga mami. Po, të fala paqë. Rofsh. A, u knaqët në mision, ju kishim parë. Ju kishim parë në Amerikë. O, po s'bëj fjalë, përshëndetë të gjithë shqiptarët e Amerikës, e normal. Më thuaj. Shishi, në turin që du bën ju të bashkojme dhe unë. Po më kërkojnë shqiptarët e Amerikës. Po më bëhet shumë qefi njerë, faleminderit shumë. Shiko, dëgjo, është çështja se unë jam si Noizi, jam e 30 vetë. A bën të vetëm shnosh të lista që do virë Roza Lati, Gledi Mikerezi, Rubin Kaso, Dorian Meto, Klevi Shopa, Esther Union, Joy Bare, edhe Gysi Gysi. Ha? Lutem, edhe jemi. Pa tjetër, pa tjetër. Drejtuse artistike, mami. Dhe drejtuse artistike, Rita Lati. Pa tjetër, nëse doni që të vi. U kry. Oke, pa e kam zëmë në ma dhe shqiptarët Amerikës, e di që nuk kanë kundërshtim. Falim dhe i të shumë, përshëndes, fala familjes. E, po, e mira është, si do që tjetë, u me ndova dhe për të gjithë, skuadrën shumë a kemë për qefin, mami. Bravo, s'je tregu. Këtu, qaj kemë su Rozës. Ja qaj kam su mami Rozës. Ja kjo është. Një vyrtit. Është e vërtet, është e vërtet. Atërë, do kalojmë në pyetjen në situatën tjetër në lojnë e telefonit. Që e kam unë do me thënë. Është rada jote. Po, ma. Kush mi ka për to pyetje që ta di unje? Po, që kështë pyetje? Pa e moshe tret, na i gjëti a ideali moshe në tret. Moj, mami e së mure, more, mami e shyllë, more, yllë në që për i lindë. A, ashtu dhe. Ashtu dhe. Atërë, Rita Lati, të mërë në telefon produksioni Big Brother VIP. E të thotë, Rita, do t'i thua shozës të vinë në këta edicion se aju e ka telefonin e fikur dhe spojla i mërojmë dotë. Madje mund të vini të dyja nëse keni dëshirë se këta edicion po dodhin edhe nga këto gjëra po vinë prinder me fëmi. Ndërko t'i e duke skuqur patate. Si do i përgjigjesh? Na t'i ganin, t'i ganin. Alo? U do gjam raft t'pi kamra. Ha, se kësha nëzeur. Jo, kësha nëzeur t'i ganin. Jo, se kisha me t'i. Më thuaj. Ashtu, ha? Big Brother, me Rozën. Ha? E disish mua beti? Në vetëm aty u nuk e shikoj, janë sa emisione që u nuk e shikoj vetën, që më kanë bërftesa, që më kanë lodhur shumë, ma kanë qarë dhe trapin, da që me di. Po, sinqerisht, sinqerisht. I dua shumë, i kam shumë gjanë, i ndje, keqa nuk bëj për ato, po kur lëndojnë ato, unë bëjmë për spital. Ti përjetoj live, Rita, Rozës, aq më tepër,
Kështu që ja kjo është gjëja që unë nuk e përballoj dot. Përndryshe, jam shumë e lumtur dhe ju ndjek dhe ju dua dhe suksese. Ja ku ishim në Why Not. Ishte sakt kjo që thash? Po. Ishte fix e nderuar. Kjo ishte loja e telefonit këtu në Why Not me Rita Lati. Alo, ty të dëgjoja dhe zëri të në të ngon, prane doja, se fsheja në durin dhe në qasë të dashtë të dua, dhe ka do të kështo njeri. Alo. Pyetja që ne kemi tani në Why Not, ma, pa? Është Rita Lati në pension. Duke qënë se ke dalë në pension, të lutëm. Mozola dje kujton, kam një vite gjysë që kam dalë. Ha. Tani, fjalla pension është shumë fjalle bukur. Në fillim të rëndite shka kur i dëgjoja. Thoja si ishte mundur pension. Të la vetë në pension. Ej, sincerisht, kush kamerami? Ja. A ty të shof? Pa. Ju lutëm shumë, kanë dalë vitet në pension. Jo, Rita! U kuptuam! Pension, mamë, është lumë kushe arrin, na paguaj dhe shtetit, kemi dhënë gjithë jetën shtetit, ti marim të shtetit. Pa. A shkësu, po, kjo është e para. Duhet ti marim shtetit. Pa, me leje... Se i dhamë gjithë jetën, urdhro, mamë. Pyetja ime është, si ndihesh si pensioniste? Po, si ndihem. Ti e the, ka dalë në pension në mosha vitet, po ka jo dal, Rita. Jo, Rita. Të në cënë ndryshime faktikisht, e dhe se nuk në vinë mi që ti themi. Tu e ti themi, për shabu. Ha. Për shabu, në që se diku vrapoja mastakave të larta, tani jo, më, mam. Ha. Jo, i kam veshur tani që erda të ty, po kur erda rrugës i kisha më të ulta. Sepse ja u thuje një kockë nuk gjitet ma. Oh, okay. Nuk gjitet. Kështu që takat më të ulta, një refleksion. A kam ndryshuar ndonjë gjë? Nuk dilja dot pa vënë ton në fytyrë ai toni që na mbulon, pastaj vën pudrën. Nuk dilja kur pa lapsin, pa pudrat, pa gjë. Jo, pension. Fap një buskuq për jashta. O sa bukur, ma, më shumë qef. E, një pyetje shumë serioze që është për mua. Sa buskuq ke vënë sot për të dalë? Si sa buskuq? Sa buskuq? Sa? E ke arzuar një buskush për të njërë? Po jo, mi mami, jo. Jo, i shua një apeserë, se nuk dinin bukur, se nuk qikua mirë, kisha këto pije, po të kisha këtë kja bërë gjanë farë, edhe fshije bëj, po si përfundimi ka bërë Jori, mam, ka reguluar Jori, një duartë rogitje për Jori që ka bërë mamin të bukur sot, se është 8 marsi, edhe të zuar Jori, të dua. Është mi kesha e ngusht e rritës, Jori dhe unë të dua shumë. Atere, e nderuar Rita, po pse nuk i tregojmë çik tani publikut tonë të dashur në fillim kur sa hyre në pension që më merje në telefon dhe më thoje të keshë mami qa po bën, hi që thoja unë jam punë televizion. Qa po bën ti mam? Kam lyre buzët me të kush nga veshë më vesh, kam veshur takat, hajde më nxin ato lonxhe në ato gjëra që del ti, se nuk po e përballoj dot veten që jam pensioniste, do idhem nga kati 5. Se telefonatat e tua... Sepse sinqerisht, kur të vjen ai moment, ishi gjendje depresive, me thëmë drejtë, në? Se nuk e kupton. U a gëzuar, ta gëzosh pensionin, niki a këshu, në gjësë. Më mereshi në këmbë, me mua e kam, kujti thot a gëzosh. Unë isha flak me du me kërci, i lash gothat në bisht të lokali. Ta më thëmë. A, tani, që pensioniste? Po që pensioniste, më thëmë gëzuar pensionin dhe unë i qikoj kështë velim derit. E the me vetën time, në këtja kem një krusht të fëqishë, dao! Këtja fëqishë. Ha, Rita Lati, ku futesh në lokal, dhe ti e shikon se sa e bukur je, dhe që sukses ti ke kur ti futesh në lokal dhe sa e këthen kokën njerëzit. E këthen kokën njerëzit më shumë tani për ty, apo e këthen ndikur? Si është kjo balanca? Apo kam një të bukur kështë. Ha. Nga që shkoj shpes e Roza, shkoj shumë shpesh, tani që jam andej, vi, e i, kje vi, makinës e nxjerë dotë, se nafta, trafiku, taksis me rdotë, se të... Tregoj që s'ke të parkon, stresoj për parkim. Se të këput në mesje dhe parkimi të veshatje, kështu që kanë gjetë një zgjidhe, mund të kemë qënë dhe dyrë në autobus shumë bukur, shumë komode. Ka makinë në shpi dhe përdojnë autobus. Sa futem në autobus,
qohet një në mosh. Thot, urdroni zonja Rita. Thash, për mua u qua kjo ishte në mosh. Thash, me vetet, tja fut vetet. Më fali, thash, mos e kam të shkruar në ball që jam pensioniste. Po i gjo, moj Rita, të respektojmë, gjo, futi fusha. Unë e kuptova që unë pensioniste, pra të për dështake pensioniste më mori. Po jo, edhe ditë isha bërë dhe copa yllit unë, e kupton, isha lyre, isha reguluar e veshqure, se e di kur vite ty bec bori, e thash, unë ka që bukur më duk vetja dhe më ngrit në këmë. Po jo, nuk jam mëra për të keqë, me humorin të në tani, në humor jot nga kam bajt, e këto furqat, po nejse, mua mu fiksua vetëm ajo, thash, pensioniste, e kam këtu në balë, shitë mund sa dua, Shrita. Kështu që ky është momenti, mam, që kalon sa emocione kur je pensioniste, në fakt. Po kërkesa kemi patur shumë, në fakt na kanë dashuruar shumë njerëz. Aaa, një duar trotite banda! Sa një ti thash, i di Najlan babajt, e kish me muaj. Najlan babajt, i thash, të bëqa meti. Dhe babajt, i biri bodhë. Ma, ka dashë si modë këshu qunat, gratë qunat, është përzjerë që i këdy njaja, e kuptën mama? E ke vënë? E kam vënë, po mami, ne mi akoa jonë, do me thënë, që ne i duham gjyra tak a tak, mosha mosh e këshu. Kështë që i thash ati qunit, taj laftë mirë, babaj, se nuk i djet. Atere, këtu në Why Not me aktoren e humorit Rita Lati është momenti që tëftojnë në studio Gjoja Shtoksori me pyetjet e ti. Bo, më bëm. Space bomb, space bomb, you're a space bomb. You went down into Why Not, running out the world. Space bomb, space bomb, you're a space bomb. You were coming to Why Not. Gjoj! Të kam shumë qef. Ke stil, ke stil, nuk e bëj për, ndoshta kam të drejtë si mami Rozës të bëj një kompliment se nuk të bëjnë. Je shumë i veçantë, je shumë trendy, je shumë stil, je shumë i bukur, je shumë dhe i dashur se të parë si komunikuam bashkë. Suksese. Faleminderit. Jam edhe single në këtë planet, me që... Edhe unë single, qyqë, hajde dalë. Single neve, faleminderit shumë. Single e na për apetime. Në të dy single, single. Po, Gjoj, të mirë presë. Pa tjetër. Tani të mora me të mira që... Edhe unë me të mira të të marë për fillim. U kuptua ma se mua beti, no? Cili është komplimenti që preferon të ta bëjnë më shumë kërë ti ke dalë në pazar ose në një kafe? Dhe a i këthen mbrapsh në një kompliment kërë ti bëjnë? Jo, mua më thonë për shumë. Jo, kjo është e vërtet, se dhe të proj dhe nga të smoj e bëj humor. Kjo është e vërtet që më thonë mos zek shkur Orita Lati, po kur do plak e Orita Lati? Dhe unë themë, po në mëse jam plakur, më plak se ka që a ka, po kote dhe ma shumë provokacija. Provokacija. Po? Se kaluam nga komplimentet e dësharat. Kendo një dësharë të tëndën karakteristike, po me qëfar shkronje fillon dhe qëfar në gjyre ka? Po me jo, unë e kam bërë një dësharë është publikume, atë dësharë kam unë. Si nga Vlora që jam. E kam thënë në gjdo televizion, në gjdo që më bën kjo Roza ato videot, apo nuk thua të se serios kjo emision, nuk e janë, nuk janë, nuk e të projë. Nuk po e them, ha? Mund të vejmë bipin. Na qaj trapin, Roza, më na qaj trapin. Vlonjaqe, shvlonjaqe, përdorim neve, pa të keqë. Në gjyrën s'ma the, po... Vrapa e mu... Një the e thash. Po? Sa herë në muaj duhet të lyesh bukur si ty për të arxuar të gjitha lekët e pensionit? Qyqa, a fut kotë këj për zotin. Qyqa, po në thash ka me i dorë nga toni, ka me i dorë nga pudra, ka me ato... Mos shiko sot more, më ka bërë ajo mua për të artu. I kam kushtëzuar të gjitha gjërat jo për lekët, se s'më lërë oza mangut asë një gjë. Mos tem që i kam të maj dhe lagjen. Po, nuk e kem atë dëshiren... Ketë mash dhe lagjen, po mua më thua s'kam s'kam bëjnë. Po se e shtilja shumë, mami, dhe të që shumë. Po ti rish grab në i gjë kësaja, po qatë bërë kjo pare. Po për kokë mi! Erda nga Franca një qandë vetë me tualetë, kësaj thash nuk kam alas një gjë. Ta me mundja. Si janë bush mundjen Rozës që të shoqeron aventurat e tuat të qmëndëra? Hashtag tripat e Rritës. Po jo më tripa të eri të stashi. Unë e shkrita më bush mundjen për shumë Rozës që bëj gjyra kështu si ku nuk jam mirë, që janë që kësi pa qef. E kupton si ku kam nevoj për ajer, për det. Dua të shikoj qjelin, detin, kështu bëj si ku si jam mirë, jam me tension.
jam me tension, kështu gjërash. Ja kështu i lastohem. Tripat e di ajo që më çon që në mëngjes me Deni Ross. Da, Dean Martin. Dean Martin, më fal. Dean Martin, Frank Sinatra. Zion, Frank Sinatra. Në rrugë kurtojmë dua vetëm Dafina Zeqiri, nga fillimi në fund dhe nga fundi në fillim. Janë ca gjëra, vetë a kërkon, kështu dua ndaj tek Raki, por shumë vëmë në restorant, ajo merë krudo, o mami do speca me qep të njoma, e kështu mua betesh, për plasem i aty këtu ca herë, po prap në një pik, jemi mami me gocën të lumë të ra. Ma, e përmënde qepën, po nga lartë, nga shumë lartë, më thonë që ke një depoles për qepën. Tani të pyes, më mirë qep të njomë sot, apo Karpaqo Levreku matë? O ma, më zë në gëjatë Karpaqon, të keqen. Qep të njomë sot e motë e gjithë jetën e të thata, si të kuqe, të bëzit të jenë, vetëm qep, filtroni fytin, është antibiotik, udhra, pa fund. Arsyja pëse se ka zënë Covidi. Kështu që ti konsumoni edhe Karpaqo normal, se janë rozaime, janë... Ne si jemi mësuar me ato gjëra, keqeni ta. Po la bëria mi shi, qikes në hel, një qikes në hel, na i zokë shatit pjeku, ma prish mëndin me këto gjëra. Vetë me këto ma prish. Këto pas ta... E, po jam rritu në ori kumë o në antë detit, ta në kam nevojën për kripra, s'ka. Kështu që kështu lidhet kjo gjëja. Po të kishtë një time machine, një makinë kohë, në cilën periud dhe këthe kohë në brapsh. Gjithë jetën dhe e këtheja nga e para, ëpë, gjithë jetën se kemi hequr zite u lirit, të zite u lirit, kemi vua i tur, mos qikoj jetën e artistit, po së prindrit kanë sakrifikuar për të nga shkolluar, shkolluar tash, uaaah! Nuk shkolluam se ishte koha atre që nuk shkolloj e do, se ishte tjetër kohë, do mësonim të nderonim prindrit të... Kishim qëllimet e këshumë gjitha me rabë. Kështu që po ta këtheja kohën, do isha më rebele, më e dashuruar, e kam shtrënguar vetën dhe atëre kur doja që ta qëra dherën fund një gjë që zgudzoja, me thënë kemi mbyllur shumë djenjat, që s'kemi bërë vetën me vetëm që t'ishim të ndershme, para shoqeve të lagjes të mamas. Do me thënë që... Pa mashtisht të tërave, dua këtë kohë, e shioj, falenderoj Zotin për gjithë shka që më ka dhënë, nuk e ngarkoj me qa më ka heqë, ka bërë mirë, ndoshta ka thënë se janë për tyrita. Shiko këte i dhe jam në pikën më të lumtur të jetës time. Kjo ishte. Faleminderit. Shumë faleminderit. O, mbaruan, Gjoj? Kaq, më sa bukur ai kishte morë djalë. Po the but isha si vesa e parë e mëngjesit. E, thashë mos më thuaj ndonjë pyetje këtu me. Ato i kemi rënë për të tjerë. Unë bëj një studim. Dhe Shqipëria të kanë ndjekur. Shqipëria të kanë ndjekur gjatë gjithë kohës, alien gjithashtu dim informacion. Po fala më bëj atyre se njëri nga ata e kanë bërë, kanë pikë të dorit tash shumë thua njëri nga ata. Edhe njëri më bëri të falem, të rregoj një histori, ta tregoj më. Po pastaj kur di unë do ma tregosh. Faleminderit. Right now, don't matter what. Space bomb, space bomb. You're a space bomb. You were coming to, I know. Yeah. Me që është 8 marsi, se arova diçka. Ai mesazhi që u dhash femrave, grave, nënave, motrave, që të doni veten. Në kora. Me thënë që kanë qenë pa autoritet, gratë shkreta, e pak një sekund gjësh, qojt ajo dhe i thot, të keqen o burë, bushur, tavolina e ma dhe gzim, të keqen, po ishi në mosh, të keqen o burë, tha që të kam, tha, si pasha, a ju këthyen me zgjithë, po mbyllë e ma mbyllë e se mje bërë si dambla. Ha? Do me thënë, që duhet të duash veten, të mbi vlerësosh veten, se dhe burri që në ato kora, se tani ka ndryshuar në qik gjërat, ka ndryshuar mirë, në ato kora shtype i bëhe dhe fëmijët e atyre i kanë bartur ato gjëra që ka pa nënën, babajnë, më thënë kanë evoluar gjërat, nuk janë mësi atere, po ne për shumë dhe kujtojmë gjithmonë, ajo i tha të kam si pasha, për t'i thënë që të kam si mbretë të kam, ajo i tha mbyllë e mojda mbla, më thënë, tu shiko ti, diferencën, pra ndaj thot mami du një vetës, ke pse i thot ati si pasha, jam bërë si bejleresh, të thot, unë jam bejleresha, si sultanesh, sultanesha, ja kjo është, se arrua me ta thonë. Që është tje këndvështrimesh?
Si ta kesh ti. Rita, ne përpak jemi drejt mbylljes së misionit. Kemi një skenim të vogël në fund, një skeç të vogël që ka përgatit Joy. Po? Për skeçin e Joy-t, ram dakord të gjithë, po përpara se të kalojmë aty, diçka që do doja të cakisnim për cip tazi, jo shumë thell, i bjem në mënyrë si përfajsore, është kur pi Rita Lati tequila. Kur Rita Lati pin tequila, të vetmet plane që bën në jetë, janë planet e funeralit të saj, organizimi funeralit të saj. Të lutem Rita Lati, nëse mund të shpjegosh çfarë problemi ke, që kur pi tequila mendon vetëm këto gjëra, moj ma. Po mendon njeriu se tequila të çon në një botë tjetër, mami. Të çon në një botë shumë të bukur. Ja do çuna të bandës që po hojnë. Të çon, si jemi vetëm sigurisht. Po, mami mban mban se është mësuar me raki, mami, me balkazani, kështu që se ka problem ato tequila tuaja, mami ka ujë, thë, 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 as i merr vesh fare. Si labi që... Po, mami bën humor. Për te humorit është edhe vërteta brënda. Kur të vdes të kam thënë, se i ke postuar ti ato, se të njohën qa jeti. Mm-hmm. Ato që te mund i ke postuar. Mm-hmm. Për shumë, kur të vdes mami në funeralin e mami, ta kam lënë me gojë ty. Ta kam lënë me gojë, muhabetin si muhabet. Që do bësh një kod, veshje funeralin e Ritës. Tani e thash botërisht, të tëra me bustëkuqe vesh vesh, na i pari fundit. Me fustane, me ngjyra ngjyra, me lule! Me kapele, me fjongo, me tantela! Edhe të këndoj atë muzikën e ta, e di fiksimin e mami ti, mami, të filmit të... Ah, këngën tek gladiatori, është ajo kënga Now We Are Free, që vdes në fund fare gladiatori dhe prek atë grurin, ajo skena fundi. Edhe juve tashi të qeshura, të veshura, duke ashtu, kur një momenti që fute e mun atje qoftë, juve do bëni si kur qani. Ua, moj, mami, si na i... Mami, ua, moj, Rita, saj mirë që ishe, ka që një... Ashtë ka qënë një, ua, moj, zajmi që kejtë qënë, moj, Rita, mama, kjo ka qënë sopa e... E kupton gratë, kur të iki ma... Pa. Kurse ty do të qaj shpirti, atë moment bëje zëmërën, kur ty të lafe për mami, qaj qik për mami, no, ma që ma bëre këtë, dhe do bësh që, do bësh se qikojnë dy njaja. E këtë humor i Ritës. Kështu ishte ato ishin ato që dorozën. Kështu që sa dress code i Ritës është që buzët e kuqe të gjitha gratë patjetër të veshura fustan me lule, sepse Rita ka shumë bezdi të zezën dhe të veshura. Unë dua shumë të zezën, e dua shumë. Si klas, okay, si klasike, po jo të mbajtur zi. Jo, nga që vjen të gjithë me të zeza. Ca ikën, ca do ikë unë shkreta që do nxiroj atje ku jam, nxirë edhe këta lart. Po ta t'jen të qeshë si e ta vazhdonë. Nuk do mami të data me të zeza. Jo, kështu që ta keni parasysh se këtë gjë kam dhënë si regull. Dhe ti mami duhet ta zbatosh, deri në një. E kemi kapelet me fakt... lule, me tantela të bukra, mos kemi lafe. E kemi me fakt, e ke dhënë deklarat në Why Not, po ti jetosh gjatë sa unë të kem frym, ori ta lati. Qyqa, qyqa, mami, mami do të lëmbrapa, ty e zeza. Duar trokitje. Mama të do lëmbrapa. Kështu që sa e mu sot me bustu kuqe, mere se mua ka ikë në naime. Do të thot që jeta kjo është, mam. Rita Lati, për pos planeve të tua të funeralit, muhabet e këto që shoqërohen kur dehemi, bas tyre muhabeteve njerëz se na rashë qeri duhet të ëmbëlsohemi pak, kështu që këtu në Why Not, ëmbëlsohemi me çokoladat e Mon Amour. Këto çokoladat janë të preferuara tona, që janë me mbushje brënda. Sa vjen përqeshur se kur vjen nga xhirimi, nuk i them si kalove, mam, po shkoj nga duart. Ku e ka, se s'po ja shikoj. Ai mam, se ti i njef çokoladat shumë mirë. E dashuroj këtë Mon Amour. I ke bërë çik fala atyre na mami të keqen, mam. Po, mami, des, mami për të gjë. Po, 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 ato profiterolin që ke qefti. Dere ato, se me ato kam shtuar kile, shkreta unë që me gjeti. Po prapë, sup me spinaq, tre ditresh, vinë vete prapun. I kam regullin. Jo, e kam regullin. Po. Bëf mirë. Po, nuk e hëngra tani mam, sepse... Qa idiote që jam, po hajmi budalat, shka je. Po mund të refuzosh, Mon Amourin, çokoladën. Zonja Rita, këtu në Why Not, duke qënë se ne kemi bandën live dhe ti ka ardhur
në Why Not, se të ftuan çunat të bandës, do na e bësh... Gaj zemrën. Do na e bësh shefin. Kërkesa, al! Gledi, ja ku i ke mikrofonin. Qa kërkese ke, Gledi? Gledi, kujdese, ti... Këpucat forta. Ja, nuk pus këtë ratë, është kemi shumë dëshirë të këndojë diçka me neve. Siku nuk ndjetë mirë, mama, ja, kena një dhërejtje juve? Apo ta provoje një? Ma, provoje një. Si kam arruar të këndojë, më duket, nuk e ditë. Ti e parodiste, ti ke kënduar. Kam qënë. Kështu që? Kam qënë, unë ta një jam pension moshe tre. Bo, qyqa, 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 moshe tre, ti ka thënë mamë. Ajderi Talati, skena për ty. Dhe tani, Rita nga Flora. Nga Flora, ju përshëndet me një këngë si nga Flora, me të djali nga Kolonia. Duar të kitja. Edhe me këtë bandën e mrekullueshme, prap Duar të kitja. O, duke tu undu, zbret nga mali me shamili, dhur të pali të undu moj peje, bardhë të undu nga të name, nga në duko më je për një piku jo moj palu. Pa kënduar, nuk e di ma bëni halal quna. E shkëqyre. Po, të bëjca prova unë, më shikon juve. Rita Lati, tani do futemi në pjesën e fundit të Why Not, edhe me këtë pjesën e fundit të Why Not, ku Joy duhet të viste ka përgatitur diçka. Qa për shëmbull, qa ka përgatitur? Do e lidhim, ku diun se që kishtë bërë një sondaj? Joy, se ti me ata jashtë toksorët meresh, vla. Po. E, mos nga bëna një pun këtuaj që se kuptojmë në vesh, kështë është i pa kuptushëm. Prit. Tani, për tëftuar që unë kam patur në Why Not për këtë sezon po flasim, shumë personaje që kanë qënë të ullur në ato koltuk ku jeti, kam përmëndur që kanë ardhur në Why Not me gjitha për respektin që kanë për Rita Lati. Kam dëgjuar, mami, dhe i falenderoj nga zemër. Me shbërë shumë qefi, falenderoj nga zemër. Ne kemi bërë një kolaj të vogull me personaje që kanë qënë këtu dhe të kanë përmëndur e të kanë përshëndetur me shumë dashamirësi. Ju lutëm, regjia, e ndjekim pak këtë insertin. E bukura dhe artistja dhe zërja saj kënge, po, Rita dhe Afrim janë lezeti. Po, ato janë lezeti, janë menduar, jo vetëm lezeti, po, ato janë menduar si dy ikona të Vlorës, edhe nuk janë rastësisht aty, nuk janë, sepse ne imi mësuar që shofim aktor në përklipe, etjere, etjere. Unë aty dojë atjipja dhe i mesajin,
ta janë ato që ne kanë trashëguar në këtë gjën që ne jemi që ne gëzojmë sot, po. Absolutisht. Kalojmë tek personazhi tjetër. Oh, kjo është Rita Lati. Rita Lati. Rita Lati moll. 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 Pra, siç ka thënë doktori, një moll në ditë të mban larg doktorit. Ja, kështu që një moll. Mamaja ime ka thënë një shprehje, të keq mamaja thotë njerëzit normal kanë një dras mangut, artistat kanë një dhomë gjumi mangut. Kështu që duhet t'i kuptojmë artistat. E bukur kjo që ka thënë. Shumë e bukur kjo. Po po, po justifikon veten. Ajo. E di shumë mirë. Kjo është shpreha e mamas tënde i pëlqen shumë Endrit. Më ngjeu më. Dua ta përkraj Endrin, është i veçantë në llojin e vet. Kur do na thosh je përfundimisht gjithë shqiptarëve? Kur do martohesh ti? Ose kur do gjejsh burr? Alo, ose a ke gjetur burr? Kam parku keq, ja se erda. Ne, lej këto, ke gjet burr apo se gjet burr këtu në sesh të burrave? Ja, me mision. Atere, Rritës ju qa shpirti, ju qa zemra. Moj, lëri këto tani nga tërgo, ke gjet në një, se gjet në një. Kush do jetë me mua në ditë mira, po edhe në ditë të zeza? Këta po kërkojmë. Ato po e kërkoj dhe unë. A koma se ke gjet? E me tu kërku me lukë. Po e diti që nuk është ky që ke? Basë mund të jetë, nuk e di. Po ti mos rritë duke qiru gjithë kohë në rrisë? Do të provosh. Merë guzimin. Po merë guzimin, provo. Banda, do fusin në i tantari. Të garantoj fustanet. Jo, jo, do fusin, jo. Dëgjoh këtu, fustanet i ke pa para. Këngëtarët i ke, si pas pretendimit tonë, 12 mirë të Shqipërisë. Si mas pretendimeve tona. Dasmën e ketë garantuar nga Rita. Ti vetëm burrin për krau, shkojmë. Bandën e kemi të jashtëzakonshme. Mendoj se i kam të gjitha realisht edhe lum burri që do më marri mua. Në gusht po... hajde me trashëgime, me trashëgime. Ba, hajde, hajde. I kam të gjitha lum burri, e ka të zonë që gati, e ka të zonë që gati, baba i fivet mi. Ma, po, unë i kam djekur, i falenderoj nga zemra, se tani kam emocion tjetër, tani që i shikoj pikrish këtu. Poni, e mrekullueshmja, e bukra e dheut, që më shëron kur e dëgjoj, bujari, skena pa fund, në gjithë ku janë shqiptarët, në diasporë, koncerte, gëzime, që të themë unë ty, vlezit korçar që normal talentat i dua shumë, si nanin me artiolën, që do vdesu në fare, që të vunë në një pozitë shumë të vështirë, me ndosh për mamin, ju kam shumë zemrat e mia, ju dua, ju putë forë. Momenti që këtu në Why Not do të ftojmë Joy-in. Joy, hajde në studio. Po, kemi bërë njëra ato pyetjet, pra do mbësh pyetje? Jo, kësa radhe nuk jam pyetje. Kësa radhe kam ardhur me mision, sepse po, gjithë shoqiria juaj e përbashkë këtë Rita, po, ka një jo ankes, por bëjnë mua bete, Rita në tha që duhet të gjejmë burrozës, Rita në tha që i gjejmë burrozës, Rita në tha që duhet bërë dasma, Rita në tha këshu, Rita ashtu, dhe tani do të bërë ty... Mirë, ato e thonë si për humor, se nuk këshë Rita kaqë. Se se andjen fort nga ikra, po hajde. E, standjen, po, Rita një tregon vërtetën. Ne besojmë që do të andjen pak, për ka arsye... Kemi zgjedhur disa kandidatura të rit, që mendojmë që mund të përshtate në karakterin e Rozës, dhe të shofim qofse dikush nga ta mund të bëhet burri apo partneri i saj artshëm apo jo. Seriozisht e ke? Shumë seriozisht. Edhe këtë do e bëni mam? Këtë dhe më shumë. Ke hapur ankand, Joy? Kam hapur ankand, kam thirrur të gjithë alienët nga Venusi, nga Marsi. Tani do shikoj mami kë do zgjedh mami apo? Lushnja, në çdo vend kemi dërguar. Edhe nga Lushnja. Minionat tan. Më bëhet shefi. Hapëm kandidaturat dhe të shohim. Bravo. Joy, tani do pëlqej mami për Rozën, kështu i bie apo? Po ti për mua, se ti et për mua, kisha marrë punë. Okej, do shikoj mami. Shpresoj që do qëlloj në shënjë. Hajde të shofim, oke. Okay. Mi presim Arianin, a ishtë një djalë palestre, super trup, ka arritje në sport dhe së fundmi ka fituar dhe konkursin për të qënë pjesë e 100 trupave më të mirë në botë. Është i dhënë pas makinave të driftit, i përqenë brokolit, nutella, por nuk i përzjen asë njërë bashkë. Kujdes, mos e tunë para përdorimit. Djali i dytë, Rejan, ai është jurist dhe agent imobiliar. E shikon gjithmonë gotën plot edhe kur e ka bosh. Në çantë nuk ka asgjë, por i pëlqen të imagjinoj se çfarë mund të fusi aty.
Mi presim e nejen, ose ndryshe, Boli. Ajo është shumë tirane, ka gjysmën e pazarit të ri. Është përmendur shumë fatin që sjellin bolat, kështu që pas Bolit të parkut, Bolit të pazarit, Bolit të Elvanës, ja ku kemi Bolin e Why Not. Bravo! Kandidati 4, Jimmy, është një boss, po shijon pasurinë e jetës. Ka prona, ka shëditur botën, ka arritur çdo gjë që ka dashur në jetë dhe është merakli femrash. Bukur, tani? Tani fillojmë i zhveshim gjunat. Jo, bëra shaka. Ke ndonjë pyetje para prake për kandidatët e mundshëm? Do zgjedh një nga këta e kishe fjalën ti për Rozën. Nuk japësh komentin për secilin me rast, unë s'kam çka komenti t'jap, se erdhi puna tani me shkesi. Përshëndetje, si e kishte emrin ky pari? Arjan. Arjani si je? Hajde pak Arjan. Afro pak Arjan. Mos më thuaj mua tash ti sa orë rriti në palestër? Kam gjezi deri në darkë. Ha? Kam gjezi deri në darkë. Deri në darkë. Po shpi kur vetë e ti apo varja? Pas darkë. Pas darkës. Po. Roza, absolutisht mam, kjo është për ty. Gjezi deri në darkë në palestër. Merove dynjan me këtë. Je shumë i mirë që Erita do ta shikon çik me kujdes, me shumë vëmendje. Çfarë do të thënë Roza? Do ta Dani do ta verifikojmë çik të dhënat e tua, po ik madje me vrap, me vrap, me vrap. Me vrap shumë i mirë, është shumë i mirë. Ma. Kandidati i dytë? Djali i dytë, kemi një pyetje për ty. Tjetër. A si e kishte emrin? Rejan. Rejan. Mashallah, lu mami që t'ka bërë më Rejan. Ja, kështu e do t'ema. Faleminderit. Ja, si kështu Rejan duket, e kesha mami. Kështu, duket tamam. Ka që i përsosur, ka që perfekt. Në një defekt, keti? Ani që t'jemi sinqert, komplet, kam pak probleme, nuk jam i përpikt me orarin. Mos, mama, ai njësoj si ty. Po, nuk mund të shkoni dot bashk. Ai që ka korrekt me orarin, ashtu si ti ta plas buzën. I thuan, të thuan në 5 edhe vjen në 8. Je shumë i mirë, do ta shikojmë një çik me kujdes të muhabet. Ose ti e ke të tjerë. Po, Jali 3, Enea, kemi ndonjë pyetje për të? Kishte gjysmën e Tiranës. Po. Pazari 3. Pa sa më pëlqen ky momenti, më dëgjon ky mua ajo. Pa sa më pëlqen gjys pazari. Si e më, sa i bukur që qënke, qënke shumë i bukur. Tani e di një problem kemi, se Roza shike fiksuar në bas perfekcionit. Ti do pranosh për shumë që më gjesë drekë darë të ashe të salat, je shile, dhe të dalë shpirti nga më gjesë i ndarë vrap nga liqeni, do pranosh dot. Nuk e pranosh. Ta mendosh, a? A shme rëndë. Nuk e pranon, ma e di jama. Ai, kam përshtypje, nuk është tip që vrapove, si vrapoj lekët. Po, prandaj, a them që është e kotë, ma do ta marrë në qafë të djallë, këtë që më dhimë se të ka, është gjuna të vuaj këtë qoni. Ah. Je shumë i mirë të keqen, Rita, po... Pare, se të kaloni ke kandidatura ka... Po, s'ka problem. Po, je shumë i mirë, je shumë i mirë. Në qatë të 8 martë, po... Mami, kamera na shikone? Po, shikon kamera. Po pse u arxove mi të keqen Rita? Ma faqen? Ma. Lu mami që të ka, je shumë i mirë. Vetë me Rozën sashtë, me në qafë. Ta thëmë si mamë, si shpirë që të kam. Nuk të korruptoj do të me thëmë? Jo, nuk më korruptoj do të, sepse ati më vimë dhimë se që një pastër, shumë që një mirë. Në ta mash në qafë, o mami. Ta mash në qafë, në gjithë salatë. Vetëm salat do ai. Tani kandidat, po, vazhdojnë se pas kemi dhe një. Kalojmë të kandidati numër 4, po. Se dhe kjo ka veçorit e ti shumë interesante. Po. Ja shikoj e si e thith lullën. Ah, kapelen po, si e mbanë. Ua, sa interesant që i qënë kërë ka. Gjithashtu dhe e është bos. Afër të 80, më falë, afër 70. 14 ave. Më falë, mam, kjo është fix për mamin. Të vjen keqë, falem dhejtë, uaj notë që më qëtë e bukë. Eci, zotria ju, eci, zotria ju. Ua sa shkojmë, ua sa shkojmë. Zonja Rita. Urdhra. Mosha është numra. Numra. Unë të dashuroj, unë të dashuroj. Juve do më dashuroni na një herë? Shumë herë. Ua, faleminderit. Mami, jeni qirti më i bukur juaj notit. E pranon? Po, ta qëtëm.
Çfarë them, nuk di, ke koment Joy as toksori. Po jo mam, do doli asnjë hajri. Çfarë të bëjmë që doli fiks për mamin? Ky kam fajur, nuk kam fajur. Ciao ciao mama, in Miami. Përshëndes Gzimin, turosh zonjën tënde e gëzuar 8 Marsin, bashkë me humorin e Ritës dhe gjithë të mirat e kësaj bote dhe këtë shpirt të kesh të bukur e të gëzuar e të lumtur. Të falenderoj zonja Rita, edhe ju gëzuar edhe këshu ngelëshi gjithmonë. Je shumë personazh, mami, më pëlqen shumë Gzimin. Pa tjetër, djemë a ajtë. Jam në sajtë të kësajtë. Ajtë një të ka polit, edhe djemë duhet të bëjmë byllin e Why Notit, hajtë Joy. Rita Lati, faleminderit shumë që ishe në Why Not. Mami Roza Lati, po nuk ka përse me Roza Lati. Edhe në bazë të gjithë kandidaturave që u bën për partnerin ideal, për vajzën tënde, e shef që problemi është që s'bie dakord mamaja? Po nuk del një tamam për ty mi nën, po do e gjesh shpirti mam. Ka ko me mam, ka ko. Dima, faleminderit shumë që ishe në Why Not. Miq, ku ishe në Why Not-i? Kalofshi sa më mirë. Ju përshafon, ju përshëndesin, bashkë jemi të sunën tjetër.